Numri personave me sëmundje kardiovaskulare është rritur ndjeshëm. Shefi kardiologjisë pranë Spitalit Rajonal të Shkodrës, Edi Smajli, thotë se çdo ditë numërohen mbi 100 vizita ambulatore, ndërsa në muaj janë më shumë se 90 shtrime. Sëmundja kardiovaskulare është shkaku kryesor i sëmundshmërisë dhe kjo është dukshme edhe në punën tonë përditshme. Numri vizitave është i lartë, përdominojnë gjithmonë të smurit me problemet arterio koronare, nuk janë të rralla dhe të smurit me infarkt. Ka një trend që brenda muajit mund të kalojnë 90 shtrime në spital, pra që i bie një mbi 90 shtrime në spital, që i bie mbi 3 shtrime në ditë. Por në shërbimin ambulator ky numër është shumë i lartë. Mund të shkojnë edhe 100 pacient në vizitat në shërbimin ambulator, qoftë në shërbimin ambulator pranë spitalit, por edhe në pacient edhe në shërbimin ambulator në poliklinikë. Kjo rritje mendoj që ka lidhje me ndryshime sociale ekonomike që ka ndodhur vitet e fundit në vendin tonë. Dim që shfaqja e sëmundjes kardiovaskulare është një sëmundje që lidhet ngushtësisht me faktorët me mënyrën e jetesës. Pra, është e lidhur ngushtësisht me stilin e jetesës. Doktor Smajli tregon shkaqet kryesore që çojnë në rritjen e rasteve të sëmundjeve kardiovaskulare. Duhet dim që në shkaqet kryesore që çojnë në shfaqjen e sëmundjeve kardiovaskulare janë faktor të modifikueshëm ose faktor të cilët mund të kontrollohen prej nesh. Dhe këta faktor përbëjnë mbi 60% të shkaqeve të sëmundjeve kardiovaskulare. Kush janë të faktorë? Hipertensioni, obeziteti, pra shmangja e obezitetit, zbulimi dhe mihimi diabetit, frenimi i konsumit të duhanit. Një faktor rëndësishëm është shtimi i aktivitetit fizik. Një faktor tjetër rëndësishëm prapë në dorën tonë është që të kena një jetë qetë, larë streseve të përditshme. Si pas statistikave, sëmundjet kardiake shkaktojnë mbi gjysmën e vdekjeve dhe shkakun kryesor të invaliditetit.